Bismillahirrahmanirrahim. Falënderimin të kon Allahut subhanahu wa ta'ala. Salavat dhe salama dërgojmë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij të respektuar dhe mbi gjithë muslimanët që pasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit. Vëllezër të nderuar, motra të respektuara, jemi në ditën e 12 të agjerimit dhe lusim Allahun azza wa jall të na pranojë veprat tona. Tema që do të flas është një temë që çdo besimtar i intereson dhe posaçërisht atyre që Allahu azza wa jall ju ka dhënë pasuri. Do të flasim në këtë temë rreth vlerës së sadakas në muajin e Ramazanit. Si çdo gjë që merr rëndësi dhe shpërblehet më shumë në këtë muaj, edhe sadaka apo dhënia e pasurisë ndaj atyre që kanë nevojë merr rëndësi të madhe dhe shpërblehet shumë fish te Allahu azza wa jall. Për këtë arsye e gjejmë se selefët të parë tonë të ndershëm gjithmonë e nxjerrshin zakatin në muajin e Ramazanit dhe e shtojshin sadakën në këtë muaj. Këtë e bëshin për shumë arsye, nga të cilat janë se i dërguari sallallahu alaihi wasallam në hadithin që transmeton Abu Huraira prej tij thot, ka thënë Allahu azza wa jall: "Anfiq ya ibn Adam, unfiq alejk", jep o biri Ademit sepse unë do t'jap ty. Këtë hadith transmeton Muslimi, Imam Buhariu dhe Muslimi në sahihat e tyre. Pra është ofertë prej Allahut azza wa jall për të dhënë dhe garanci prej tij se nëse je nga ata të cilët i jep, Allahu azza wa jall do të furnizojë. Po ashtu Ibn Abbas radhiyallahu anhu kur na përshkruan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në muajin e shenjtë të Ramazanit, thot: "Kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ajwad wa ajwad ma yakunu fi Ramadan", ishte i dërguari sallallahu alaihi wasallam njeriu më bujar dhe bujaria e tij shtohej në muajin e Ramazanit. Shtohej bujaria nga se epte shumë gjatë këtij muaji, sepse e dinte shpërblimin e madh që Allahu azza wa jall ka përgatitur. Andaj prej qëllimeve të këtij muaji është ta ndjejmë nga uria që e kemi dhe etja, ta ndjejmë ca orë të varfën se jeta e tij është kështu. Ai edhe ditë që nuk është obligim agjerimi, nuk gjen çfarë të haj dhe nuk gjen çfarë të pi. Andaj besimtari duhet marrë mësim dhe të jetë afër tij. Nga se në një hadith që transmeton Ibn Abbas radhiyallahu anhu thot, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: me udhëtu në një nevojë të vllaut tim, më gjind vllaut tim, është ma mirë për mu se sa itikafi në xhamin tim për 60 vite të tëra. Andaj vllai nderuar, motra respektuar, shto dorëdhënien në këtë muaj. Jep nga ajo që Allahu të ka jep. Po ashtu e gjejmë se Imam Ibn Qayyim rahimahullah thoshte: pasuria e jotja është ajo e cila e jep dhe jo ajo e cila e mban, sepse ajo që e mban do të llogaritesh para Allahut në ditën e gjykimit, ndërsa ajo që e jep do të jetë argument për ty në atë ditë që ke nevojë më shumë ti, qoftë edhe për një buzëqeshje në fytyrën e vllaut tënd. Allahu azza wa jall na përshkruan disa momente ditës së gjykimit kur thot: "Yawma yafirru mar'u min akhi", atë ditë do të ikë vllau prej vllaut, wa ummihi wa abihi, do të ikë prej babait dhe nënës, wa sahibatihi wa bani, do të ikë prej gruas dhe fëmijëve të tij, likulli imrin yawma idhin sha'nuhu yughni, në atë ditë çdo personi çështja e tij do t'i mjaftoj. Andaj të përgatitemi për atë ditë kur kemi më shumë të nevojë. Po ashtu edhe për jetën e kësaj bote. Allah azza wa jalla na tregon dhe thot: "Wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra", ata të cilët kanë frikë Allahun dhe të cilët japin nga pasuria e tyre, Allahu do t'ja lehtësoj punët e tyre në dunjë. Pastaj vazhdon dhe thot: "Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra wa ma yughni anhu maluhu", ndërsa ata të cilët
përgënjështruan argumentet tona të mira tona, e ne do t'ju përgatisim atyre vuajtje, po ashtu pasuria e tyre nuk do të ketë asnjë dobi pas të vdekjes së tyre. Andaj vëllai nderuar, motër e respektuar, nëse dëshiron të jetosh një jetë të lehtë dhe të qetë edhe në jetën e kësaj bote, je nga ata të cilët ju ndihmon të tjerëve, dhe nëse dëshiron të jesh nga grupi i dytë, nga ata të cilët e mbajnë pasurinë për vete, atëherë të përgëzoj për këtij momenti se do të kesh një jetë vështirë se në jetën e kësaj bote, po ashtu edhe në botën tjetër. Lutem Allahun azza wa jalla të jemi nga grupi i cilët japin gjithçka që posedojnë për ta fituar dashurinë e Allahut dhe për t'ju gjendur vëllezërve dhe motrave të tyre në këto ditë të rënda të këtij muaji që kalon pa punë e mira familje. Andaj të jemi së bashku në këtë sfidë, po ashtu duhet ta dimë se edhe institucionet tona, se ajo e Bashkisë Islame të Kosovës, janë në teren dhe mundohen të jenë afër familjeve të ndryshme, që ju ndihmojmë atyre që amaneti juaj t'ju shkon në vend. Nëse Allahun azza wa jalla të na falë dhe të na mëshiroj deri në takimin e ardhshëm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.